E së shpjeguese. Njëherë e një kohë erdhen në një fshat tregtarët me synimin e vetëm për të shitur duhan popullit të parësimuar. Duke menduar se banorët nuk kanë njohuri rreth duhanit, shpresonin se do ta shesnin me çmim të mirë. Pyetën a ka në fshat dikush që ka përvojë me duhanin. Një plak, duke u kullitur dhe duke u lëkundur, i mbështetur në baston, ju afrua tregtarëve. Tregtarët e lutën të tregojnë të mirën e duhanit. Plaku filloi. Kush thith duhan, sigurisht nuk do të plaket. Shtëpia e tij kurr nuk do të plackitet dhe nuk do ta lëndoj as qeni më i tërbuar. Tregtarët të kënaqur buzëqeshnin tregimit të plakut, por pastaj plaku filloi të dëshifrojë fjalët e veta. Është vërtet se njeriu që thith duhan nuk do të përjetojë pleqëri, sepse do të vdesë së ri. Hajdutët nuk do të avjedhin atë, se zguxojnë të hynë në shtëpi nga kollitja. Tregtarët ulën kokën dhe u lërguan ka fshati. Kjo e se për mua kishte shumë kuptim dhe më pëlqeu shumë. Nëse do të kisha mundësi, do i thoja gjithmonë jo duhanit, dhe se duke pirë duhan, ne do t'i bëjmë gjithë një keq vetes dhe nuk do t'i bëjmë asnjëherë mirë.